Drejtuesi politik i qarkut Durrës dhe një herësh në kryetari Partisë Demokratike të Shqipërisë, Edi Paloka, ka prezantuar kandidatët për deputet të zonës së Fushë Krujës, studenten Andja Uliri dhe gazetarin dhe aktivistin e njohur Aulon Kalaja, që do të garojnë në siglën e Aleancës për Ndryshim në zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit. Gjatë takimit, në kryetari Partisë Demokratike theksoi vlerat e përfshirjes në listat të studentes Andja Uliri si pjesë e rëndësishme asaj që Partia Demokratike dëshiron të përvajtësoj, integrimin e vajzave, grave dhe rinisë shqiptare. Andja është një përfaqësuese jo vetëm e një familje të nderuar në Fushë Krujë, por është gjithashtu përfaqësuese edhe e asaj pjesë të shoqërisë për cilën ne jemi mjaft interesuar dhe po luftojmë për ta integruar sa më mirë. Pra është pjesë e përfaqësimit të vajzave dhe grave shqiptare, është gjithashtu dhe përfaqësuese e rinisë shqiptare. Pra, përmbledh në, le të themi, në personin e saj, disa përfaqësime për cilat ne kemi nevojë. Ndërkohë, nën kryetari i Partisë Demokratike e cilësoi Aulon Kalan si një nga figurat e spikatura, jo vetëm të kësaj force politike, por gjithashtu edhe të shoqërisë civile. Auloni është një nga figurat e spikatura, jo vetëm Partisë Demokratike, por shoqërisë civile, një nga gazetarët më luftarak, nga njerëzit që është përballur në çdo moment me këtë regjim, edhe kur ka qenë vetëm, ka ditur të dalë përballë dhe të thonë vërtetat në sy. Këto dy kandidatura, drejtuesi politik i fushatës zgjedhore për qarkun Durrës, Edi Paloka, i vlerësoi si krenari për qytetarët e Fushë Krujës dhe në mbyllje të takimit tregoi se Partia Demokratike do të përfaqësohet nga kandidatët, figurat e të cilëve janë simbole të punës dhe sakrificës.